Kur në ndajnë dy ditë nga nisja vitit të ri shkollor, në lezhje të gjithë nxënësit janë pajisur me tekste. Prindrit ankohen se po srollaten prej ditësh dyerve të shkollave dhe ende nuk kanë mundur që të sigurojnë librat për fëmijët e tyre. Ata konsiderojnë të pajustifikueshme këtë neglizhencë që vjen nga papërgjegjshmëria e pikave të shpërndarjes. Unë po ata di që marr librat e vajz, edhe nuk gjen kërkon këto kë shkolla. Në marr librat. Tre ditë vjen nën, thon nën, nuk gjen kushto. Sa kreve fundi? Ja, sa dia. Çfarë është si vetë? S'ka bakto. Nuk ka shtë. Ai të shpënë libër nuk ka shtë. Ja bin arsye pse? Ja, ja, është i vesh ta bamonat ba vjen. Ka shko, të shko atje këtu. Ju duket të drejtë gjatë till. Sil, po tu shko. Po tu shko se janë dhe të shkojmë. Mëso si italisht të vjet, nuk ka asnjëherë në shkollë, anë ko tre katë herë ndër rrit, s'ka dhe përgjigje. Jo, më vlajem. Pse? Nuk i kanë marrë, i thonë ditë në hanë këta, nuk e di. Ko të fillin shkolla, thotë. Ne regjistru me vajzën, në vitë parë, e tha për ditë në hanë. Shkemi, me thonë drejten, jena bi hava, pa shpi, pa katandi, pa pun, pa kur gja. I shala, banë zotë i mirë, ja i dhe hapin vajzë, i kanë vajzët me shkollë, të qëtë dyja. Ku të marrune? Razveten, s'kam ku i marrë, më sa ndrejten, shpirtnisht. Shëtësim në lezhë, shiet edhe mësimi me turne, sidomos për fëmijet të ciklit fillor, duke i referuar moshës e vogël, prindrit kërkojnë që fëmijet të zhvillojnë procesin mësimor gjatorve të paraditës. Ta i marrë zhumin bongë, mëre. Në këllë majtë vejgjën, ata vjetë s'kam mëso, si vjetë jo, ata janë berë. Si thot i tash? A zhina? Frikën, së se kena, pse kena punë frikë, kur kena nasi në plesh. Po fëmija, si s'ka fëmija. Në baj kërkeja si fëmija e klasë pare dyte, dërin katën, po këtë jenë para dite. E mas dite mësojnë, në jesët jenë matë fresë për mësimin. E për zote, për mas dite, ja. Se e fëmi i vogle, ta shi, a me mësu, a me arë mas dite prapë punë, tu në shkollë. E vogël, e gjash vjeqë, këta, atë e zënë gjumi në bankë. Në bankë e zënë gjumi atë. A e shkëtë anonsë, ato prit e manë me shkur shkollë, nuk e din përshemë qa a shkolla, ke prasysh, të është e vogël. Pavarësisht problematikave të ndryshme, drejtuesit e arsimit në Lezhë kanë bërë të ditur se të hënën e 14 shtatorit do të nisë normalisht procesi mësimor dhe se nuk ka mungesa në tekstet shkollore, po vijohet me shpërndarjen e tyre.